I nderuar zoti kryetar, të nderuar ministra, i nderuar zoti kryeministër, të nderuar kolegë deputet, motra e vëllezër, shqiptar, kudo që na ndiqni. Në këtë situatë jashtëzakonshme, ajo që më del nga shpirti është lutja që bota mbar të dalë shpejt nga kjo situatë e vështirë, e sidomos kombi in kudo të dalë me sa më pak humbje dhe me sa më pak dhimbje nga kjo situatë e shkaktuar nga koronavirusi. Deri më tani 25 jetët e humbura në Shqipëri, por dhe jetët e humbura në Kosovë dhe në trojet etnike. Po ashtu dhe në vendet tjera të botës në diaspor, janë një humbje madhe për shqiptarët. Qeveria, në fakt, e kapi shpejt situatën, por dhe disa ditë më shpejt se ku ta kishte kapte, do ta kishim dhe më mirë në kontrol situatën në lidhje me masat që morën, aktet në normative që nxorën ishin e vetmja rrugë që duhet ndjekur bashkë me zbatimin e tyre në teren. Një falënderim i madh del për bluzat e bardha, heronjtë e ditëve tona, ata të cilët janë në frontin e parë për realizimin dhe ndihmën dhe ruajtjen e jetës së qytetarëve. Në këtë situatë pandemie, politika e krahëve nuk e uli refrenin e saj kundështues, edhe pse koha gjendja kërkon një parafrim në dobi të interesave humane publike. Moment ki që duhet të dëgjohet më shumë skencat e specialistët e shëndetësisë dhe të heshtë politika. Në këtë situatë të pandemisë për mesakte normative, soli mbylljen e shpejt të punëve dhe karantinën e detyruar në shtëpitë të qytetarëve, por nuk ndodhi e shpejt mbështetja në stresat në nevojë. Për invalidët, për të sëmurët, për të pasiguruarit, për të moshuarit, për të vetmuarit, jetimët, të pastrerët e të tjerë. Duke ditur se shumica e popullsisë shqiptare ka ato ardhura që sigurojnë një nivel jetese nën minimumin jetik, ndihma duhet ishte më e shpejtë, ndaj edhe rreth 100.000 familje u vendosën në një rrezik për jetën pa patur një rezervë ushqimore apo lek për të kaluar ditët e para të karantinës. Zgjedhja me qeskat e fillimit e ndihmave nuk ishte efikase. As nga shpërndarja e punonjësve të bashkisë që gjoja njihnin situatën, mungesa e transparencës dhe zbardhja publike e listave përbën një shkelje të etikës. Vërtet pandemia dhe koronavirusi duhet parë si situatë lufte apo gjendje jashtëzakonshme, por nuk duhet parë si një opsion për të ndëshkuar ashpër dhe rënd shqiptarët, por si një situatë për të fituar besimin për shpëtimin e jetëve njerëzore. Ata që thyen në ligjet u ndëshkuan, pësimi u bë mësim, ndaj dhe u zvogëlua masa e shkeljeve, kështu që i rëndësishëm është ndërgjegjësimi publik dhe jo ashpërsimi dhe ndëshkimi publik i qytetarëve. Ajo që doja të theksoja, sepse kam shumë pika këtu që kanë lidhje me problematikat që nuk janë zbatuar, do të thosha se shteti shqiptar nuk ka zbatuar dhe nuk ka dhënë atë që e parashtron kushtetuta në ndihmës të popullit shqiptar kudo ku ai jeton dhe sidomos për popullin si shtet am, për popullin shqiptar përreth në rajon. Gjë që ka ndikuar negativisht dhe ka ndihmuar në heshtje, pasivizimin dhe asgjësimin dhe prezencën e shqiptarëve në Medvegj.